A më të ofrua jo? O, govër, trafashtice, të pitë s'ka ne e për Mitrovice, po. O, zot! A fulin dhe të gjrota veç një jemja po ful. A, jo, më në flasin krejt, po qysh jo? E miri ja, ful të shpia veç kështë duket me loqe. Ato mu unë të kallzoj. Ato edhe... Ta konfirmoj. Ato edhe kanë gojnë, pa fillu ti për i thot, për janë kohë doktorit për i thot, doktor burri jam po flet jerëm në gjumë, po thot, po s'pe leti ditën, s'ka qare pa fol. Lapa, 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 lapa. Shumë si pak reneka. Ha? E mjekën e në e. Jo, më shku. Po shkujnë mrena, ja nisi gruja. Ha? Gjithë po vjen pa qere, nervoz. Pa shumë du të me gjetë qere mrena, për me orë me qere. Njëherë një tonë s'dite me ma thonë një fjalë të mirë. Ha? Tha shikom dy lajme të gëzueshme i zemër. Më fal, një të gëzueshëm, një të idhnueshëm. Ha? Një të mirë, një të keq. A di që është lajmi i mirë? Ha? Do të bëhem baba. Ua. O, O ti njeri, po ne nuk jam shtatë zanë. ha? Po që ky thash është lajmi i keq? I dyti. A bo që të më bo që së me to hek në qyti bishtis, dojla hina në kafe, pe qeli Facebookin, mu kujtu një shoqe. Që 5 vjetë si kum shkru. Ha? Qysh je oj bukuroshe? Mas. A je mirë? Kur u merr mesazhi, jam burri i saj. Oh. Me lajme këqija. Qetja kum Qetja kum këty. Thash, si e vlla, o lodhe, qysh është bukuroshja jonë? Ha, ta A di që më tha? Po dhe të punon ti. Ha, se e disha shkrimtar që i s'mire me shkrimtar, thash, jam shkrimtar. Oh. Mirë na me shkrime. A di që më tha? E, ha vera bo me di ti qa shkruan? Thash, ju shkruj bukurosheve në Facebook. Që kë shkrimtari? Bre, nonën ma futi blok, imagjinani blok një fut kujna shkrimtarit. E të, e. I ka hup autoriteti shkrimtarit, punëtorit arsimit, krejt, ana e ma ke po. Tash, më po gëzuar me feju qikën, këtë nërë kena pos gëzim, e ka marrë të fejumin e ka gjitë mësus, E, profesor. na ishte një herë, po. Tash, valloja i dhondri youtuber është. YouTuber! O, këta mish, youtuber, halali kuf. Klikime sa miria pas ka. Aj, no, aj, no. E kom lona im këtë sport, këtë mos po mira. I kom i biznisit. Me shka po mirë? Me biznis tash. Ha? Jam të thith donacione nga Gjermania. Oh. Po, e kom pru një investitor gjerman. Investitor? Me investu në Kosovë. Me para a pa pare, se Mi pa pare investitor qysh? Mi pos pare të investoj vetë, na em unë. Ah! Jo, na em. Unë e kom pru investitorin gjerman këtu. A? As kërë s'kum pos. Ha? Ja kum marrë esin rimit. Ah. E kum i përpara, e qova investitorin drejt në hotel. U dredh ka e qika në recepcion kër unë po. Qa herë ky djallë këtu, thash nga motër, ky thash është investitor gjerman. Është interesu me investu, ju thash në fund të mujt ma bëni faturën. As një porë se kisha në gjepën e. Ha! E para mendoj që ma bin faturën, ma qujtë e përmbarusi për 2 muj ditë. E bindi investitorin, e bindi për 2 muj ditë edhe përmbarusin e pajtë edhe kry kjo punë. Po, E mora investitorin, Edhe? hajt tash ta qesë në shesh në Prishtinë. Si e kum qitë në shesh, sheshi thotë, Bob. Ha? Veç kryetari po sillet tani, kërkur s'ka metë, na jem. Edhe i shikon të qenë në daca, ku i kishë qu zoti, ju kishin ndru hormonet qatë ditë në qenve. Ha? Veç një qenë femër në gol që këtë kishin qu asojna. O, nalë se po ma hani investitorin, halo se ka dhonë në shkrimin e në problema. Edhe ne, se mua e kaluva për aty, u shetet e madh pak, thash të qej ka rrethi. Koha e iftarit në rreth. Kolona im shumë qështu. Harrejshin që janë i nushëm. Njoni, ty, ku po shkon të kenon? Ah! No, vlo, si jeni nushëm, ai tjetri, ty, ku po shkon? A më vetë të Gjermanit, qka po ndodh? Qka po ndodh? Tash jena qështu vetë ja urujna njëni tjetrit. Festojmë. Ty, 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 u kallën kandilo, ty, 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 u peqen kumpirat. O deske na e mu ka mu flu para atina të thesha se din ky që na dhezëm gjithë qelësi. Po, de. E bujmë që aty pak para iftarit allakom. Ha? Pi aty të mora qova në restoran. Edhe këta të restoranit kanë lujt na em. Jo. 10 euro menyja e iftarit. 3 hurë me një ujë, një sup me ujë të bojlerit, edhe mi morë skarës. Me ujtë bojler. Kur që hiç, mi mori e skarës, farë mishi. A skarës. A ke patër po ta bin pjatën e madhe? E qysh- Po ta stilizoj, kështi se një mishi që kaq. Kur që hiç, o bo, vizatime, po po piktura. E qysh me ujtë bojlerit? Me ujtë, me ujtë bojlerit supën, nëna e. U maru ma shpejt, ona e. Po 3 me 3 vetë, po këqyrin me marrë këtë sollën, shkoj 100 vetë aty, për shembull për iftar. Ti kur të nis supën m'ja qu se cilit, pa e u ftu Fatina, kur t'ja qaj atin kohë të iftarit, kur dhezën kandilat, i bjen me ujtë bojlerit. Po ti ngam najmë, ma mirë është ka njerë me ditë ma pak, se me rrejshëm. A, Ja, mas fundit. a, kandila, to. Nga kisha pull e vjetër, unë e ti e që kom tjetër, thonë njerëzit e urt, jeto jeta është e shkurt. Me dëlfin fillon pranvera, me qershorin fillon vera, u djersit nga va pak misha, romantikën nuk e prisha. Hajde djalo, hajt bash mua, hape zemrën thuj të dua. Hajde djali, djali, sigur lulja në saksi, po na qe për bukuri, oh kjo dashuri. Hajde djali, djali, sigur lulja në saksi, po na qe për bukuri, oh kjo dashuri. As sëmundja, as vetmia, nuk dhe ndin sa dashuria, nëse rritet e ujitet, tërë jetën e nëse pritet, ranga kmisha pull e vjetër, unë e ti e që kom tjetër, tonë njerëzit e urt, jeto jeta është e shkurt. Hajde djalo, hajt bash mua, hape zemrën thuj të dua, hajde djalo, djali ri, sikur lulja në saksi, po na qenë për bukuri, oh kjo dashuri. Hajde djalo, djali ri, sikur lulja në saksi, po na qenë për bukuri, oh kjo dashuri. Hajde djalo, hajt bash mua, hape zemrën thuj të dua. Hajde djalo, djali, sikur lulja në saksi, po na qenë për bukuri, oh kjo dashuri. Hajde djalo, djali, sikur lulja në saksi, po na qenë për bukuri, oh kjo dashuri. Hajde djalo, djali, sikur lulja në saksi, po na qenë për bukuri, oh kjo dashuri. Hajde djalo, djali, sikur lulja në saksi, po na qenë për bukuri, oh kjo dashuri. Faleminderit shumë, zonja zotri, mysafir të nderuar, mirë mbrëma dhe mirë se vini në show spektaklin ton dhe të juaj në Odeon. Mirë mbrëma Naim. Mirë mbrëma, Mihri. Hajde djalë, djalë i ri, sikur lulja në saksi. Wow, Po- çfarë po- këngë Po na e qenë për bukur. bukuri. A, Këngë Ka ardhur pranvera, pranvera lutë po Armend qelin. Rexhepagiqit dhe Dhe Aida Aida Barakut. Barakut. A, me gitarë Ilir Tolaj. Yes. Orkestruar nga Armend Rexhepagiqi, diçka e jashtëzakonshme e realizuar te Enis Presheva. Në vitin 1900 1996. Shumë të Teuta. Kanga e preferuar e Teutës, kështu që faleminderit që sonte jeni me ne. Po, Mirë mbrëma të gjithëve, mirë mbrëma Kosovë, mirë mbrëma shqiptar, kudo që të jeni, nga do që të jeni. E, ja ku jemi përsëri, jemi këtu në sheshin e fjalës së mirë, këngës së bukur këtu në Odeon, në Radio Televizionin 21. Uh, edhe këtë javë do të kemi shumë çka gjëra të bukura, do të kemi humore, këngë uh, që e bëjnë artistët, ata që qëndrojnë uh, para kamerave, sigurisht, por edhe ata që qëndrojnë prapa të themi kamerave, kuintave, deri tek regjisori që mban në duar çdo gjë, e të cilët përbëjnë një armatë që për çdo javë përkujdesen që ju ta kaloni një vikend sa më të bukur me personazhe të veçanta, me personazhe të veçanta, me mysafirë të veçantë, që na sjellin gjëra të bukura nga përvojat e tyre jetësore e kështu me radhë. Në, në mënyrë që ta keni një lloj mozaiku në të cilin ju do të gjeni vetveten në përvojat e atyre që janë personazhe, Ju do të kënaqeni me humorin, me satirën, me alegorinë, me metaforën, me meta, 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 çka, çka jo, çka të më zëmal shumë? Meta, çka? Me vu në kthesë. E jemi këtu bashkë, jemi këtu bashkë në këtë skenografi tërë glamur që është dorë vendore. Po jemi bashkë gjithmonë duke falenderu, thashë, punës së madhe të një armate të tërë, spektatorit në sallë, telespektatorit që na ndjek gjithandej, ku bëhemi bashkë autor dhe kreator të spektaklit tuaj Odeon. Por jemi këtu gjithmonë duke i falënderuar edhe ata që janë sponsorët tana, mbështetja jonë e fuqishme, dhe duke filluar nga sponsori gjeneral që po ndërton një qytet më vete, afër qendrës së Prishtinës, Park Rezidencë realizuar nga Berisha Group Prishtinë. E kush na ka rregullu, kush na ka veshë, më ka porosit, qysh me i thonë. Çka të kom thonë? E bukura është se ideja e Mihrijes është që t'i falenderoj një shtëpi, ta quaj, unë kam dëshirë t'i quaj në realitet. Mode, të cilët absolutisht vërtet kanë gjërat nga më të bukurat, në Prishtinë, Në Kosovë janë të shtrirë nën emrin Divina, një butik me zgjedhje fantastike, sigurisht janë markat nga më të shtrejtat, po me çmimet më të lira e të kapshme për të gjithë ju. Po e bukura është se Mihrija është vesh kështu, pikërisht në këtë market, marken Outlet, outlet në Dietikon, afër Cyrihut. Unë prapë kam dëshirë të them, Divinën e gjeni në Prishtinë, do ta gjeni edhe në Dietikon. E gjeni edhe në rrjetet sociale, në Instagram dhe do të doja ta falenderoja kryeprotagonisten e kësaj bukurie, zonjën Afërdita. Faleminderit shumë. E po kush na ka bukuru, po kush na ka bërë më të bukur. Agonita, Agonita Hair. Agonita Hair, Fushë Kosovë, Agonita Sogojeva. Eh, buja ka buja. Uh, Naim, kam unë e kam shtu, në, nuk jo, kam me të myt gruja, sonte se qef po kam që janë, më thonë. E janë mësu, janë mësu kështu të utë, edhe thojnë, do thojnë, ahi tutet aj asaj gruje. Po, krejt. E nuk e din që unë govor prapashtice, problem kjo punë me më tuta. Po, plot që nuk e din që i zoti i shtëpisë, duhet me ditë që është Naimi dhe na e dim këtë punë, kështu që këtu probleme nuk ka. E s'ka me të mytë gruja, a e ftojmë se buja po ka buja, po vjen Rahim Struja!